Këngëtari i dashur për publikun, Alban Ramosa ka bërë një postim në Insta Story që më njëherë ka marrë vëmendjen e të gjithëve. Ai ka publikuar një fotografi ku tregon dollapin e tij gjithë rrëmuj dhe pyet ndjekësit e tij nëse u lan mami rrobat. Kur s'ke mamin me të organizu dollapin e rrobat, me la e me shplasi e qunë independent, jetë vështirë, po ty t'i lan mami rrobat apo... Shkuan në Albani bashkëngjitur me foton. Me siguri që në dëmën e ti, kanë shkuar shumë mesaje duke u përgjigjur pyetjes së ti. E po Albani pas atë njëti problem se të gjithë djem që jetojnë vetëm.